Një njeri, kur arriti moshën e pleqëris, i mblodhi djemët e tij dhe u tha, O djemët e mi, unë arrita pleqërin dhe nga gjithë këto vite kam nxjerrë shumë mësime, prandaj o djemët e mi, para se të vdes, të shiroj t'ju këshilloj. Djemët e mi, kjo botë është kalimtare, e njeriu është vetëm mysafir në të. Ju këshilloj, kur të jeni në mesin e njerëzve, bani gjithmonë tri gjëra me vete, një metër, një gur kandari dhe një gjilpër. Djemët u çuditën me këshillën e babait dhe filluan ta pyesnin. Përse ta mbajmë metrin? Pyeti djali i madh. Që me të ta matni vendin ku do të rini në mesin e të tjerave, tha plaku. O, përse gurin e kandarit? Pyeti djali tjetër. Ta peshoni me të fjalën para se ta flitni, tha plaku. Po gjilpërën? Pyeti djali i vogël. Që me të ta thumboni veten para se ta thumboni tjetrin, tha plaku dhe nuk foli më.